Nuk kemi shkurje në këtë shtëpi, në këtë rreth nuk kemi shkurje. Po më përmendin nëpër gang, po më nxjerrin zënin e mamas, po më gjuajnë, po më nisin zozak me më vra maman. Gjori këto, gjori këto ju që thoni shko merja ngoj këti, shko merja ati. Unë ju qi motrat në pjedh, mos i kana puna që shtu për me sha, unë va qi danusët na për pjedh dhe motër shira. U qifsha rob, kam 20 vjet në treg, ju qi motrën, është malë se keni me dal jina qarë këtu, e do vini do më shani mua, se u qiva ato rob mu në pjedh ku i keni. Rob qima. Ora motër ato, foli arë plak këty në rob qime, që janë to rob qime, që jeni ju mirë. Ka dilni u qifsha rob në pjedh. O plak, nuk ka punë, po sham, tu na ika audienca plak. Gjë këtu o guq. Gjë këtu vllai. E pe që shava unë që tash? O Alex, nuk Gjo, gjo, a e pe që shava unë? Ke shumë njerëz mas këtij ekrani që janë dikushi, Asnjëri, asnjëri nuk ka dal me provu me mbrojt Gucin, bro. Gucin vetëm kam provuar ta përdorin të tërë. Ka iku po pse o kish ku të provova me të Unë po përdorur? them, unë vetëm punë kam për t'ju prishur. Unë vetëm do prish punë, ku gjej rastin do prish punë. Mra audienca, do e ngre audienca. Tani të kërkojmë faljet, më heqin emrin nga kënga, rob, e e lam ashtu. S'duan, bjemi dy gangsterat rob të shtëpisë, një me një me mua rob. Dalim pyujt, dalim andej nga Dërmenasi, e bëjmë bro. Po i bani këto gjëra në privat, mërgush, nuk keni nevojë me fol Prandaj në Alex nuk të përmenda vlla, s'dua as me ti pyru, ata vinë të spionojnë te ty. Është muhabeti lovu vlla. Unë po e them, ai i vogli nuk e ka të gjatë andej vlla. La ti lëm muhabetet bro, jam tek pu vlla, lëm të kap veten vlla. Like, bëhet vendi zi si nata. Kam qenë shok që kam hëngur me juve. Mos më përmendi Jam mua HB, o vllai. O vllai, nuk jam HB. E ti Alex, man, po je më i madh i Pa më HB-s. shoh. Ha? Je më i madh i HB-s, bro. O plak, është më i madhi në keni, të më thoj janë krejt ato, po. O plak, unë i njoh, se kam net, kam hangër, kam pi. Po vlla, po Jam rrit me dajtë e tu më shumë, o plak. Ma në gjallë Unë kam toleruar best friend, kam toleruar spiun, kam toleruar mashtrues që Ti s'ke më bërë unë jam Dita Çela Kovaç, jo plak. A di kush është Dita Çela Kovaç? Si do bëhet ky muhabet, bro, se ne jemi njëjtin rreth. A jemi njëjtin rreth, po? O vllai, unë jam me Dita Çela Kovaçin. A i ke ngju? Vetëm Lika kam dëgjuar. Ta tregoj Leksir direkt. Si ke ngju ti? O plak, unë nuk jam kështu, unë kam respekt, po, se janë do djem që janë për të respektu shumë. Unë si respektoj dot, momentin që paguajnë zozak me vra mamat shqiptare, nuk i respektoj Plak. dot. O plak, për zotin je gabim, o vllai. Vallai je gabim, ore. Ku, jo, Alex, nuk po ta them që je ti Albanians je, po them je dikush që të respektojnë vëmend Jo, si dikush thuhet në o vllai, e italisht. kam bërë respektin burri tuaj tash ti. Burri Alex, uj. I'm not saying you're in charge of Albanians. I'm saying you're the best peacemaker. Everyone respects your peace and your word. You're the, Vlla, po, you're the edhe kështu respekt, respekt, po edhe kështu me bësi me sha, ti futu në live me atë, hajde knej, shau knej, hajde fri me mu. Ervini më thot o vllai, ha, mos ma le Gucin vetëm. O, më, Tani si s'kan do e gati. bëjmë vlla, se po dalin, po mxjerrin zërin e mamas, po mxjerr, po Po le o paguajnë plak, zozak futem me vlla. kokë, le o vlla, hiqu qafët. Kërko, unë e Po ti e paguajnë lyp njerëz me lutesh vra tu o maman plak. mes Anglisë, o horra, Po po le o Alex. plak, s'është të s'prek kush, se kena tradita me prek gratë e dikujt nër. Po, Alex, As e pe- femna, e se pe kena me live- tradita ne. Po, Alex, po e pe me live hapur vlla shko. Po e në shta dun me gjyt ty e më gjyjnë mua, o plak. Po jo me më gjyet drejt. O plak, nuk gju, nuk gju kush nuk gju kush m plak, o plak, se të ju, nuk janë aq ato tradita, mër vllaja. Hiqe futem kokta, o vlla. O Alex, unë me ty nuk do të prishëm Alex. Nuk Pa do su të su të prishëm, o vlla, su jam rrit me njerëz të tu. Po edhe shtu që i përmend ti gjithë, i fut ti gjithë në vend siklet o plak, se më thot burri uj, Po, nesër do t'i dal unë. Përpara me taku, shkoj mi fol si njerëz thot, i kar ple muti, me të thim mes, o vlla, mu nuk ma kush shpirtin gjallë, o plak. Po është gabim, për zotin. E kanë sera Alex, po njësoj si janë ata artista, edhe unë jam bërë artist TikToku. Kjo është puna ime lule. Tani, unë kur ja kthej të vërtetën, si e bën ata bëhet vendi zi si nata, edhe unë kam rritemin tim Alex. Edhe unë jam artist. O plak, a di se me ca çuna, A e bën video më thonë, Unë nuk bëhet flas vendi për zi te, si a e nata. din ajo se ka ngel hatri veç për te. O plak, unë nuk kam, dëgjor, unë kam net, kam hangër, kam pi me ta. Po kur i fut ti gjithë me i thes, nuk është mirë që ashtu. Nuk futa të gjithë në një thes. Ben nuk e përmenda, Arlindin se përmenda. Ilirin nuk e përmenda. Brikenin s'e përmenda. Belindin nuk e kam përmendur. O, o vlla, Vetëm dëgjo, ju duhet me përmenda zgjidh një rrugë Passion, zgjidhje, ju të dy. Vince, Mili. Ju të dy duhet me zgjidh një rrugë zgjidhje se ju Zero. keni hangër, s'të shko ty o plak. Me dal vllai jem, kam i vlla më të vogël unë, me dal me të gacmu sikur e lejnë ty. Ti për hatër tem s'duhet më hap gojën. No, po, edhe me më nxjerr zërin e mamas, edhe me bë video, me bë keng, edhe me një zozak, me më vra maman, me gjuhet drejt për drejt e kërcënime mamas që do të feri maman, bro, unë qa s'do bëhem, bro. Vitin 2013 jam arrestu nga në Belgjik, Qa kam s'mund bë bëhem, burg. bro. Okej, Se full ditës Alex jam vetëm, bro. më ka spionu një shok, po ai s'ka takat. Më besom që nuk ka takat. Më ka spionu një shok, por Allah, që më 2013-ën, kam qenë të gjujt të Rudian Balliu një ditë në Kamzë, kam nal makinën në fiber, kam qenë të gjujt në fiber para 5-6 ditëve, 7 ditëve, javën e kalume, kur më erdh ai. Edhe e shoh, po isha me do shoki fola që shtu hajt. O, zio, ec më puntane, vllai. A e dini respektin ju si thënë kena hangër bukë, kena hangër bukë, kena hangër Alex, bukë. dua të kena heci hangër para, vlla, po kjo para nuk hecet derisa të ndodhi ndonjë lloj paqe, vlla. Duhet shyet ky zjarr në një lloj farë mënyre Okej, ose le duhet të ndodhi kërko një falje gjë. ti i pari, o vlla. Pse të Për vjen qa? numri ti? Pse duhet kërkoj unë falje? Po, po, po kërko vlla e falje, okej, unë jam budall. Thuj o Alex Kam Visha, kërkuar më falje fal. unë vlla. Dola në live isha me 80.000 veta, mori mori Stofin Po telefon. tash, o e plak se tu bën 16.000 veta është parë tyrë. Për musha, o e plak krejt e tim nërse, e di këtë rrugën me çamër, po s'ja dal dotër. Unë për vete s'ja dal Po dotër. njëjta gjë po ndodh tek unë Alex. Po më Janë tu shajnë. msha krejt aty, frikacak Alexi, Po frikacak. po e Ti, njëjta gjë po ti ndodh o tek vllai, unë. vlla. ti o, o vllai, ti e njeh rrugën se ti deshe s'deshe, po të flasim realitetin ti, ke punue në zejs. Që ai djalë që ishe ti me ta, me vllajin e vet ti ja njeh. Alex, Alex, ai djalë që kam për të bërë Alex. A e kupton vlla? Një njeri që ka kaluar vetmit që as hasmi s'duhet me u pan ato dyer. Ai djalë që kam për të bërë. Aty duhet ta kuptojmë rrethi i me izolimi. Alex, jam një djalë vlla. Të te Londra e di, Gyqi tek pu vlla. Gucci Po ka do përballur. trëpe, unë jam rrit me njerëz të tue, po. Edhe unë, Rob unë Shqipëria shpie. shqiptar të kam Tu dashur vlla. përpara, Po jo e të më pesoj paguaj e mua kishe zozak me mbrapa, vra po mama. Unë hasha i pari, ma se ka ne. Mos ja qi rop në pjell, se si bëj kuj mrap, sho kush po jena në internet, që e do të fol se kanë me na sha me ropa me fis. Që duam këtë audiencë, mos emra vllai. Që Po duam? duke ku audiencë? Ne ne po të na Unë kena e pas hapur. këtë 300 vet, 500 vet, 2000 vet. Nuk duhet, Alex, Si tu nuk me duhet o prishe me vllai ty. shto. Po si si dalin në përkëngë thon eret vendi Po si nata, shire, nxjerrin kena zërin e për mamas. tong, lek, Edhe po, unë po dal po, tek pu vlla, tek pu në Fier jam. Juve keni qef, gjuanin mes Londrës, Londra është me 100.000 kamera. Juve thoni keni polica, keni lek në Shqipëri. Hajde më vrisni në Fier o Albanians. A kupton Alex? Si Po bën qa ata e këngë? bën, pse i Kjo është përmend, kënga vlla? ime. Ore s'dua të jetoj më vlla, nuk kam guxim vras veten, dua Albanians tregojnë gangsterin tek unë. Kaq. Kaq bro. Si bën ata këngë, po bëj dhe unë rritemin Besimtar tim. me zemrën e vllajt, me po si me ik prej plumi, e gjë e keqe se merr qenemin, jo qenetin. Se s'doli asnjëri bro, turp t'ju vi, nuk doli asnjëri me thënë ore Gucci, my brother. Well done Gucci. No, doni me ul Gucci-n, burgun Kush me po janë në mbru. Të tërë dolën provojnë, tërë çuna se provojnë dimonin kur dola Po si live. erë se jam të të nek për shtë natë dhe shtu se dal bëjojnë ka 300 Alex, pika, do je marrë ndryshe, bashkë. Alex. Po Alex, plak, po ku du me net, o vllaj, hajde rrim, ma le mundësin, trim, më burr trim, bëj muhabet, kënaqem, kam 3 ditë Po me ty. Alex, ti je ndryshe, ti Shaka, si je Për Albanian. çdo natë, shaka ashtu, lloj gjanash kam filluar dhe tu hap më Okej, shumë. ja Tu nisim po kështu, muhabet, Alex. tu po kështu. Hiqu Alex më Vish. zemra vllaj, se do Alex Visha, can we start like this, please? I'm gonna say in English because I speak English better. Alex Tani Visha, sa e piva kur e mshela live-in për jush te pi ilaçe. Alex Visha. Po kohë që s'jam ti pi. Alex Visha, konsileri. Si konsileri gjithmonë ke mbajt paqe për Po, Okej, njerëz. si konsiler, okej, ata. Unë po të vi, leje. unë po të vi, si ushtar rruge, si ushtar rruge, më frasin Po. Fabian Lika. Po, Okej, po. Gyqi. Kam një hall vlla. Më ka ndodhur ç'm ka ndodhur, ti kam shpjeguar. Si mund të Po. eci para vlla? Si mund të ecësh para? Po, jam djali vetmi se i rrugës. Dëgjoj vllai, do me net në TikTok. Dua me bë lek vlla. Po, Kam hall, do me dua me net. bë lek. Do me net, e ke pas sa gjujnë shqiptarët, e ke pas sa gjujnë të hujt. Fix. Shqiptarët vinë aty 16.000 veta me të qime, me të paqime. Me lyps me pa lyps. Kurse të kanë ardhë të hujt jetu më rraf çdo natë mua, me të huj jetu më sakatue. Gjujtje që i kam bo unë s'i ka bo shumë njeri shtu o plak. Shi vallet e tua e lej shqiptarët o plak. Po ok Alex, si t'ja bëj unë kur po më përmendin ditë për ditë nëpër live dhe Le o nëpër plak, po gjëra. pse, pse vesh ju që ki pidhat sa me jur, vesh ju me push krar, po mu si më kanë mytë të msha, edhe uli kokën, po ai publik si Po, është Alex, publik o mua plak po e më duhen kupton o drejt për plak, drejt me mama, se jam po mes gjë- Tiranë o plak, me makina të funit që ja qifë qarop, si janë 10 në për Shqipëri që sille, Ore, a mund do ka jem ndonjëri njëri në prej një tyre. G klas ma Le fali një t'vina G vlla, klas le duhet të dalin mbrasin, xhiron Tiranë. le t'vina vlla, le të mpresin, ai që sha sha vetën, qa ke o plak, shiva hallet e tua se na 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 nxive jetën o burr. Shiva hallet e tua, ul kokën, luj shtu, kënaqesh, bo shakat e tua, lej të shamet o plak. Jaj. Po shaj njeri Alex. Ha? Shaj- Nuk po shaj njeri vëlla. Po, po, mos shaj, shif qa shkrynë, kur, oj kur, oj kur, unë kur, unë 20 vjetë në tret, ju shi motrën, ty neve, edhe më thojnë mu kur, o plak, u ju kam, qëto si më shajnë mu, e ka një hallër, se va kam qi po rëmen motrëtër, se nuk ka mundësi, o vlla, me ta robi, e me të shao kur, va kam qi motrëtër, va kam qi, po s'u qesh foto e video, sepse jam familjar tani, se do va kisha shqitun. Jo një, jo 10, jo 100, jo 50. Se një që të sha, që, që, shi që atë më po më qatë, shife. Robi, vje këtu, nuk i pëlqen muhabeti i plak, të cështë karakteri i kështuku ky lloj robi. Zhduku, s'do me të pa të fut blok. Po jo armë armë me të qa me rob, o plak. Se më armë me të qa me rob s'kan pse. E njëjta gjë që bëra unë Alex, u largova komplet, nuk as nuk vetëm ndiqni nga mbrapa vëlla. Tani unë u futa TikTok me bë lek. Po vetëm po dalin e po më përmendin vëlla, fansat e tyre po më përmendin, ata po më përmendin. Se ata kanë qef konfirmim që o Gucci, u fuj s'ke probleme. Se këtu u nis sherri. Këtu u nis ta sherri, vëlla. Mori Qa selfie ti boj, o vlla jam, o vlla jam, s'kam qa ti boj, o vlla, o vlla, a di si janë shtu o zi. Shive, shi si shajnë shtu, o vlla jam, ti që shkrytër në WhatsApp, qa ka me bo o zemër. Për zotin, o vlla, rëmbe audiencë, o Mua me zemër. gjyshen e ne. Rëmbe audiencë, o Po zemër. vetëm paguanit Do njerëz me numra vra. kështu, Mama, shaj do këto numra o burr. Lesh një vers kanë, o zio. Shaj do o zio, vesh qi qatë bov qatë klevqa, qi qatë bov qatë klevqa. A e kupton o zemër. Për atë punë, kam 3 ditë rri me ta, knaqem të po ma bëhet, o vlla. Për Allah, Vim përmendin lozin, bro, mos ma bëni për inat vëlla. Dil fuj fansave tu, ore dëgjoj, Gucci bëni Le, çfarë o, doni ti vetëm. djalë, po qa ke më vlla, shi vallet e tua më. Qa ke, pse i njek? Pse? Pse ndjek? S'po i ndjek o Ale. A Po më janë vazhdoj qep të mbrapa. ndjek edhe unë njerëz të krejt. Më janë qep mbrapa bythës se nuk po Fikër. pushojnë. vëlla. Po fare, fare, o vlla, shi vallet e tua. Ruj mush mu rujt, shi vallet e tua, po ti jam i vetmi që njifem krejt botën, ja qif sharop, dal tek pull, në orën 2 të natës, tek pull, në orën 2 të drekës, tek pull, dal, si më thojnë shokt, ore, qaj tu bon? Ore, ke për ta hangër i ditë, o puta. Jo ma larg se para mram, tha njani. Ke për ta hangër i ditë, tha mrapan, me bose me të lyt kush me dorë, vriti kret shi rop, tha se s'ke burrni mo. Mos e rruj leshin, thash, se e kam marrë. Atë masë, rëpt. O uzër, o e në gjë këto o vlla. Po për zotën vetë si hyrje vinë qëto me pa o vlla. Më vraf zoti e urrej këtë audiencë. Për Kuran, për Allah. Për Allah, bro. Ku janë nisa unë Aleksit, njerëzit që po pyesin komente. Janë E nisa urrej. unë pjesë. E urrej, bro. Mos shaj, unë nuk shaj o plak, po më vje keqër, se a e keni pa në qa gjenja, e na tunet për çdo natë me ta. A e keni pa, kupton, kallet po. e veta, ka Me pak, me depresion. pak fjalë Alex, me pak fjalë kjo botë pas ka qenë i joti të shkel ty në sa mënyra që të mundet nxjerrë natin çaj bën tjerët. Jo vëlla. Jo. E, bre, guq, o, guq, gjë Është turp Alex, kemi hëngur buk bashkë, është turp. Po pikërisht, edhe ti, po shembull, ndase unë jam me ty tani, jena tonet për çdo ditë. Nëse unë nesër do dal çaj, publiku ka për të më sha mu, njerëz, të fiks, jo budalletër, jo ato perversa që qin motrat e vetër. Aleksit ja lon fajin, se deri dje i kena pa. Bash. Alex. Kjo i bie shqiptari se ne jemi çuna, çuna rruge, jemi rrit kanune. Jemi rrit tradita mbi tradita Alex. Kjo i bie pagues zozak ti të provojnë të vrasin gratë e shqiptarit në shtëpi edhe bë këngë ti e bëu i famshëm. Jo robt e shtëpisë, nuk të lë unë. S'dua t'ju lë Albanians. Fiks. Nuk mundesh, ndjekim kanun, kanun vëlla. Mos ja u zabër që ata më ngoj kur jam unë, më parë zotën se. Po Alex, po edhe tema, një temë që po harrohet Alex, gjuajtën paguan zozak me gjuhë mamae me vra me armë. Edhe më futën burg për një atë gjë. Po zemër, kur do ikim Big Brother bashk? Big Brother e bëjmë all day long, Alex. Po kur do e sqarojmë këtë problem që po kemi rrethit tonë? Atë problem duhet ma sqaru, mos i përmend mu asnjë. Duhet të bën këngë Alex, edhe me gjuhë të më vra. Takon ty, edhe të takon ty, në gjoktore, të takon ty. Ti i njeh, kenet me to. Nuk kenet qaq shumë sa thoni. Fiks. Se e di ju në boll mirë, se mas i kanë për të fol fiks. Nuk i njeh krejt njerëz që ashtu sikur thoni, sikur fole, ke rastis, ke njoft njanin, ke ashtu, ke bashku, i keni me... Jo, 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 jo. Isha në burg duke bërë pro gjërat e mia. U futa Periscope, njëjti platformë si TikToku. Mervi Ilirin telefon. Hajde me ne, rri me ne, se kemi dëgjuar të kanë lënë vetëm çunat e North Londonit. Okej, okay, bro. Nuk e kanë përmend, në kangë, le që të mua me vra mamara, me pagu zozak, e tani doni të bëni këngë për mua. Jam Shqipëri, vlla. Jam Shqipëri, jeni bisha me makina. O Guç. A vlla. Leju mundësi njerëzve tuar se i ke i ke. Alex, jam mërzit vlla, më morën shtëpinë 18 i ke njerëz të tu, por kokë trofe i ke robt e tu. O plak. I kem o plak. Kur të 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 vre. I ke punëtore djem që ja rob një këtu, dy, mi përmen këtu. Po s'përmenet çdo lloj gjëje këtu më gush. Po Alex, je? po të mia të përmendën këtu Alex. Çdo gjë e imja u përmend, e fund ditës rrin atje janë nice. Më gush. Ore unë Alexin po e dëgjoj vlla. Po ashtu t'ishit juve në vendin tim, t'ju kishte ndodh juve ça më ndodhi mua vlla. Do do kishte tërbuar. O plak. TikTok është për lek, kush o po, po lek tani, leku bëhet nga audienca kur rritet vlla. E unë duhet ta di njerëzit vërtetën, bro. Ç'kem kapim në femër në gush? Ça femër me kap Alex në këtë gjendje? Po hiqe ata se jena në TikTok, o mik. O mik, jena në TikTok. O mik, do t'i shtojmë halle vetis pa pasër, pa pas nevojë do t'i shtojmë halle vetit, ra merr vesh. Unë kam për ditë rreq cjapat e kasapi e pestis. Unë cjapa ditë për ditë i tërheq të kasapi, nuk e kam problem. Alex, jam rrit me vetmin. Okej, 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 okej. Okay. Alex, kur je rrit me vetmin time, vetëm dy mësuesa ke pat në jetë. Okay. Ke pat Zotin e shejtanin. Dy mësuesa kanë qenë në jetën time, Alex. Vetmin që kam kaluar unë. A janë të qa? A e ke zemrën që s'do t'ja u losh? Shko maro punë, mirë ke mos fol në internet, se në internet s'është. A ka ndonjëri të më fali ndonjë G class, duhet dal sa xhiro në Tiranë. Tek pu duhet dal xhiro në Tiranë, mu mes sheshit drop me live. Blinda i kem thirr. I ke mu që aty. Shko merri blinda, i ke edhe G class. Nuk kam qenë pjesë e punës. O e njerëz të punës, a kam ndonjë koleg që do me më falë ndonjë G class? Se në fillim më erdhën njerëzit, më vuruan Bugatti po më thonin. Tani te puna jemi 7000 veta, unë dua një G class. A mund të më vurojë ndonjëri ndonjë G class? Duhet të dal mes sheshit Tiranës tek pu. Kush mund të fali mua një G class? Me ta dhënë në xhiro ta japin, po me ta dhuru rop më. No, e duhet falur bro. Në nanë e motër s'kam po takat për këtë po të daj se jam borxh. Vdekje, se mua më janë bërë hiena tërë bashk, duhet vdes pak në ta kem diçka time në në. Pse mo të vdes me makinë me po po shko puna deri aty? Nëse shko puna tjetri, oh. Nëse shko puna deri aty se po vdes se po po. Me makinë me qera. Me pluma nuk ka lidhje. Zënë sa i joti dit të vrasin, vjen marrë makinën shkoj në shke servisi, mos rruj karin. Rob, e çat merr ta bëj. Po shat thua ti, vras, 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 vras. Po hajde ore ti mik, luj shtu, ke mirë mram, shat dreso, shat gjet. Pa manër mos ma këput mua, se s'kam bënë gjë, rëp. Vallaj. Se ty ka me të shkit goja, ke për të nxef, ke për të ma këputën e mu. Mos, ma mirë, hajde më gjuni, e të rri, pak të më thomë, oh, lele shton se sa të pishtë rëpqime, se më keni të mbahe për Ka ndodhë vrasje sot. Qoftë i xhenetit o shok, s'kena lidhje ne me ato, ne jena me shamë me rob këtu, me maru punë. S'kena lidhje ne me, me qa thojmë, qa folim, nuk kena lidhje ne. Gjëna, sa jo, se nështë ta ka ndodhë për men vrasje. Fjalë, juve njerëz që na ndiqni, me pak fjalë kur je i vetmis të bën tërë bashkë, tërë kundrat bëhen e të shkelin çdo lloj rasti, sidomos kur bëhesh si jetim. O gush, shif pak. O mik, kena ngju 16 vjet, 17 vjet na për burgj, a jetë rrënjë. Kam bërë 12 vjet, 13 vjet mbrapa derë, 17 vjet sistemit Alex. Okej, i ke ba e ti vetëm, o mik, ta një jetë, E s'ke prap pse më po thonë, prap po si misin jeti, njerëz me si vrap, jeti një prap po qo spionojnë e po Mos u provojnë t'japin bofsh, dënime me jetë. mos u bofsh, mos u bofsh, o plak, se vetë ke për t'i majt prap. Prap, unë vet, ti vet, krejt do t'i majmë vetër. Vet, Qa a kujton kupton, ti? vet. Shko futu me i lokal ku janë të lyt letra, si janë shok, vëllezër, këneni. Veç të zgjidhni A alarmin ta që bëjnë tu. atë gjë, po nuk Ku lëm qohen më pasojë. vrap pikin si kopila e talan të pa faj ata që do ma e kap burri huj, që ashtu e lanë. Pa do plak, mos m, si jetim. Kret jetima jena, kret do vdesim, kena le vet, kena me dek vetëm. Sa me ka të shkojmë ne. Do marrim shoqërinë me veti për i ditë, ato do të ikin dikush ma para, dikush ma mrapa. Qa ma bet kari, ma bet pa lidhi. Rop. Muhabet pa lidhje me vërtet Alex, muhabet kari. re. Fix muhabet kari bla. Po që ma bet kari, ja? Nuk shkruaj muhabet kari. re. Shtë. Prej leshve mra, kalum në karë. Na shkoj kundra vaj. Rop prej leshve.